Kosova e pavarur dhe e gancme për të integruar në strukturat euroatlantike është një realitet i cili përveç Shqipërisë mbështetet edhe nga ndërkombëtarët. Vlerësimi është bërë nga presidenti i Kosovës Fatmir Sediu, i cili sapo kthyer nga një vizitë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka nisur vizitën e tij të parë në Tiranë i ftuar nga homologu Mojsiu. Gjatë një prononcimi për media, të dy presidentët kanë ndarë idenë se ekstremizmat janë të papranueshme, siç është e tillë sipas Sediut edhe vizita e pritshme mes fond politike kryeministrit serb Koshtunica në fushë Kosovë. Njëri mund vi si vizitë private ta qënë pelegrinazh në manastirin që ai dëshon ta vizitoj, por të karakterit politik edhe të ndonjë vokacionit tjetër që ai mund shfrytëzoj absolutisht janë të papranueshme. Dëshira jonë e përgjithshme është që njerëzit të kthehen në shtëpitë veta, edhe jo pjesë e pakisë sërbe që është e koncentruar në verit Kosovës të kthehet në shtëpitë veta, sikur se dhe pjesa tjetër shqiptare apo boshnjake që ka lëviz nga pjesa veriore e qytetit të kthehet në shtëpitë veta. Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbështesin plotësisht qëndrimet e shprehura në grupin e kontaktit, se tërësia teritoriale e Kosovës është e plodhës, është e pandashme. Qëndrimi që ka bajt, popullit kosovar, ndaj asaj që thash pak më parë, jo për të harruar, po për të falur, që ka treguar fistikrin e lashtë të shqiptarëve, që ne dim të falim, kur ka në lojë interesa madhore që kanë bëjnë me tafën e në vendit. Çdo përpjekje që mund të bëjnë ekstremistët, i janë të kota, për arsye sepse punët dhe shkojnë në rrjedhën që kanë marrë tashmë. Lidhur me incidentet e ndodhura mes shqiptarëve në fushatën zgjedhore në Maqedoni, të dy presidentët i kanë bërë apel drejtuesve politik që të zbatojnë rregullat e votës së lirë demokratike, pasi çdo veprim tjetër njollos rolin e faktorit shqiptar në rajon. Në takimin me kryeministrin Berisha, Sediu ka ndarë nevojën që ka Kosova për të marrë përvojën e Shqipërisë në fushën e legjislacionit si një garanci për proceset e mëtejshme integruese. Pas dreke, presidenti Sediu ka takuar kryetaren e kuvendit Josefina Topalli dhe i është drejtuar me një mesazh deputetëve në parlament. Kosova dhe Shqipëria kanë shanset e mira të rinjohjeve shqiptare, por edhe të shqiptarve me popu që i rrethojnë duke mësuar njëra prej tjetrës nga to që janë bërë mirë apo keqë për gjatë historisë, sidomos në punën e mbajtjes së shtetit dhe të ndërtimit të demokracisë. Presidenti i Kosovës ka takuar edhe kryetarin e LSI-s Ilir Meta. Në Maqedoni.